Pas këtij materiali u rikthyen përsëri në studio ku do të flasim për zhvillimet politike dhe jo vetëm me të ftuar zotin Spartak Ngjela, avokat i cili nuk ka shumë nevojë për prezantim pasi është një figurë e njohur nga të gjithë. Zoti Ngjela, faleminderit dhe kënaqësi që jeni në studio. Mirëmbrëma. Një koment për këtë 8 dhjetor e ndar Partia Demokratike. Kjo është ndoshta kryefjala e muajit. Po ato të ndarë kanë nuk e ndarë sot. Ata luftojnë për pushtet. Basha me Saliun. Po ndërsa Bashën e përkra Amerika, Saliun nuk e di ku e ka përkrajen. E do vije Skorbari nesër, do të takoj Saliun. E dijeva që tha për atë tradhtar, tradhtari kujt? I Rusisë. Amerika është me Bashën. Që kërkon Shqipërinë? Tradhtar ndaj Berishës, sa e kishte për veten. Po pse ai ka tradhtuar? Kjo është politikë. Së të pranon Washingtoni, unë dole e Washingtoni, që të rëthje e ka këtu? Këtu ka politik. Janë akoma me frazat e Enverogjës. Që të rëthje e ka këtu? Në habiti, është ka humbur krejtësisht logikën normale të sensit të folurit. Pse ka të rëthje? Asarim, avokatë? A i rezikohet. Qëfa rezikon? Rezikohet, deri arest. Arest nga kush? Se nuk ka një akuz direkt. Ka akuz, që s'ka. Cilat janë? Jo, ata i kanë ngritur akuz. Amerikanët i kanë ngritur akuz. Dhe të ka korupcion, për korupcion e kanë Shqipëri. Po ka prova që ja kanë sjellë spakut, na nuk e dim. Pra, këtu është pikpyetja. Provat që ka, do t'ja japi spakut? Prokurisë posaçme, nuk e di. Po ja ka dhënë prokurisë posaçme, rrezikon aresti. Avokat, nëse pritet një zhvillim i rëndësishëm, ju e keni deklaruar edhe pak më herët. U kuptuam këtu. Po. Rregull, pra. Jo, e qartë. Nëse pritet një vizitë shumë e rëndësishme për Shqipërinë, zëvendës ndihmës sekretari i shtetit, Gabriel Escobar, do të vinë në Tiranë. Takime vetëm të nivelit lartë, por nuk është as zoti Meta, asë aktorë të tjerë, janë vetëm dy aktorë që do të takoj. Zotin Rama dhe Zotin Basha. Rejlo. Qëfar do fërë simbolika e kësaj vizite si pas jush? Ore, Zotri, pëse, që ka kjo? Kjo është, këte kuptojnë edhe pullat e lagjësime. Që ka kjo? Juve nuk ju pranoj. Politika Amerikana nuk ju pranoj, na i të vajeta. A ishë president kësë pretë. Do më thënë, janë të dy të rezikuar për luftën antikorupcion. Ju lutem. Escobari tha shkojnë në Shqipëri për luftën antikorupcion. Jam dakord deri këtu. Rregull. Këta janë më të akuzuarit për korrupsion. Berisha dhe Meta. Meta Bilese është pushuar dhe si president, është shkarkuar si president nga parlamenti. Pritet të shkojnë në gjykatë kushtetuese. Qëfar kanë këta? Këta nuk kanë lidhe me Shqipërinë, zotëri. Pse duhet të bëjnë gjithë këtë, jo, më falë, tur për Shqipërinë? Shqipëria nuk mund dali kundë të përëndimit. Si do dali? Pse do Saliu? Sa thriti? Ka njerë në brava fare. Që e ato voma? Shumica paguar. Pa, ju lutëm dhe njëherë. Këtu fritet për interesën e Shqipërisë, nuk fritet për interesën e Saliut. E asë të metës. Si pranon Amerika, që duhet të bëjnë shqiptarët, ma jep ti përgjigjen. Amerika nuk i pranon. Kjo është akt, leki Amerika kanë zi non grata, si do të presja i non grata. Si do të kojë Saliu non grata, pasaj qa posti ka Saliu që ta takojë. Politika zje. Meta ka. Fakti kësë pajtas nuk shkon asë të Meta, i kanë diferensuar të dy. Kjo është logika. Logik tjetër unë nuk mund të kemë. Tani i kanë diferencuar dhe dhe vazhdoj procesi ose jo, më tutja, ato nuk e di. Por pyetja që bëtu është politika shqiptare i pranon këta? Nuk e di. Ose pranoj politika amerikane dhe ti pranoj politika shqiptare është një gjë, është nonsens. Avokat, një zhvillim i rëndësishëm i kësaj jave që pritet të ndodhi në fakt ditën në shtunë është ku vendi i thirrur nga zoti Berisha dhe mbështetësit e tij është thënë që do të mbahet në ambientet e Air Albania, pra në një stadium.
Besoni që mund të jetë një kuvend i cili vërtet mund të shkarkojë Zotin Basha, pra ka mundësi reale sipas jush? Po është kuvend një. Ai dinoj dot atë kuvend? Ja shtu quajtur kuvend. Ja, ai është lëvizja ekstralegale. Jashtë ligjore. Ora zotrit u them edhe një herë. Është person juridik Partia Demokratike. Dhe si person juridik është i njohur në gjykatë. Me vendim gjykate. Këta kanë vendim gjykate që janë dhe këta person juridik që quhet PD? Jo. Si i dalin personet juridik anash? Është kërë ligjit. Do veproj ligji kundër të rësë, nuk e di. Po me lidhe me PD-n s'kan fara ta. Sa ishë kuvënd që nuk mund të pranoj asnjë strukturë juridike. Pastaj pse nuk shkojnë në tetë, po ke shumin se nik mere. Më thonë mua, kur ju pjesun, shkojnë në tetë. E kam bledhur zyrtarisht, për dëja. Pse shkojnë atje me që keni 5.000 vota, e rëzojni. Nuk ne e pranon Basha, thotë. Ore, zëtri, e dinin që do të thotë shtetë ligjorave. Qofë se Basha se o pranon, shkojnë në gjukatë. Me në vendim i gjukatën, me përmbarim i nëzjerë për zverë ku jashtë. Për jarë, ku je, do revolucion? Revolucion nuk lënë. Revolucion nuk lënë ato, asë shëbaja. Nuk ka do të revolta. Harojeni këta. Do vendo për tasin atje, do ikin pasaj. Kaq, nuk besoni që të ndodhi në një datë një mbështetje? Qëfar mund të ndodhi? Qëfar mund të ndodhi? Qëfar mund të ndodhi? Qëfar mund të ndodhi? Forcën e ka shteti. Janë me armë ata. Do sulmojmë në armë. Me se. Ne e pamë se kur donin të bëni revolucion, nuk i rezistuan do të asë bombave me gaz lotë cjellës. A e mba mëndë? Por e unë. Po tjetë se ka turma të tjilë, do edhe në gaz lotë cjellës. A do ikin. Po unë më hamëndja nuk do shkoj puna asë të gazi. Sepse do jetë këtu a i. Do jetë zvënd sekretari shtetit. Nuk e dim si vjen. Avokat, ju keni eksperiencë shumë të gjatë në politikën shqiptare dhe pa dushim që i njëtën shumë mirë dhe Partinë Demokratike dhe Zotin Berisha. Përsa kohë, si që thatë dhe ju, nuk ka një kostum ligjor kjo thirja e kuvëndit ose të ashuquetur kuvënd në datën 11. Atërë cili është qëllimi kërësos? Destabilizimi i Shqipërisë. Por është shkak kjo. Duan destabilizim duke me nduar që tani mua më kanë hequr Basha nga partia, thëret njerëzit që të bëj revolt populore. Dakord jemi deri këtu? Pa. Dakord jemi deri këtu, po si dhe bëjnë revoltën? Është absurditet. Pse? Se destabilizimi i Shqipërisë ku që kërkon? Ta themon. Beogradin dhe Moska. Asin të edhe. Po që këtë në zdo të destabilizim Shqipërisë. Arëvan. Prit e kur të thonë, kur të akuzonë, këtë do të destabilizim. Kjo është logika. Interesi Shqipërisë dhe interesi Amerikanë nuk e pranon destabilizimin. Ku që kërkon? Ta themon Beogradin dhe Moska. Po nuk e di këta, në qofë se ditë, në qofë se nuk e ditë, a mësoj. Kjo është, s'ka tjetë rrugë. Kjo është logika e fakteve, e faktit. Se shdo ndodhi, asë gjë shdo ndodhi. Por e ka realisht forcen kjo lëvizje Zotë Berisha që da destabilizoj vëndin? Ja, nuk e ka. Nuk e ka, në të forcen për të destabilizoj. Në ato takime që dalin në media, ose nga foltoria që janë quajtuar, duke si kur ka një loj entuziasme, si pas jush është i vërtet, apo është i është produkt mediatik? Po e nuk ka pasur sasit madhen për loma, ka qenë. Entuziasme loma është. Se ku e keni parë ju? Ku keni parë në një miting me 80.000 njerëz? A keni parë një? Unë s'kam parë. Loma. Gjdo njeri mund të bledhja loma. Nuk mund fritet ashtu si thot aji,
ai vërtet është një shqetësim të madh, se është non grata në Amerikë për korrupsion, me gjithë familjen, se ju nuk e vëre, media nuk e përmend fare këtë. Është për korrupsion dhe për arsye të tjera, që ende nuk i kanë thënë, me gjithë familjen. Ku ka ndodhur kjo ndonjëherë? Pra ai është rrezikuar me gjithë familjen dhe ka dhe ndoshta ka një farë të drejte emocionale që ka humbur ekuilibrin. Po ka humbur ekuilibrin gjysmë të keqës, po e bën për arsye të tjera, ai duhet matet mirë. Pra. Avokat, po zoti Berisha ka një eksperiencë në krye të shtetit, në krye të vendit. Atëherë kur i ka kaq të pamundur ato ndryshime të situatës, për çfarë e bën gjithë televizia? Ka realisht mundësi që ta kthejë atë nën grata? Se kjo është dilema që kanë të gjithë. Gjithë kjo lëvizje, gjithë kjo edhe mundim, se është dhe mundim, ëh, marrësh njerëz, organizosh atë. Non grata nuk i gjet. Po atë për çfarë bën zoti Berisha sipas jush? Përveç asaj që tha destabilizim. Ato të gjitha janë hamendje. E vetmja gjë që është saktë është kjo. Pse duhet destabilizimi i Shqipërisë në këto momente për faktin që ti je non grata? Çpun kanë shqiptarët me fatin tënd? I gjitha në Amerikë. Po ai e humbi të drejtën për ta hedhë në një gjykat. E dini ligjin amerikan? Dohet ta hidhë në një gjykat non gratën, në një gjykat amerikane. Në qoftë se ai nuk ai e humbte afatin, vendimi merr të formë prerë. Mbasi merr vendimi në formë prerë, vazhdon ligji. Fakti thot që ti nuk ke atakuar, ke pranuar fajsinë. Mbari fund. Për ligjin amerikan është mbyllur, ka pranuar fajsinë. Po procesi këto ka mbledh në Francë, ku shpët Francë? Në Francë, procesi i Francë. Po ku? Ma trego. Pak se nuk është servuar. Por e çfarë skaroi, s'ka skaruar ai kush është gjyqtari në Francë. Ata tallin e mamuaj tani. Jan profesionist. Cili është gjyqtari? Emër, na thot emrin. Ku ka më këtu ka për dërguar një kërkesë atje në një gjykat. Që do hyn në konflikt Amerika me Francën, Franca me Amerikën për, domethënë State Departamenti me për kërkesën e Saliut e kanë gënjur. Këtë derziu në kë ka bërë një kërkesë atje. E kanë gënjur. Pa, problemi është që s'ka mundësi të ndodh. S'ka mundësi të ndodh sepse në kur flitet për momente diplomatike merr ai masa ndej. Kush e di çfarë masa merr ai? E mban dot të Franca konfliktin me Washingtonin për këtë? Po në aspektin juridik apo Saliun, çfarë mund të ndodhi në gjykatën e Parisit? Ku ka gjykat Parisi me angëjështra? Ku e kemë në gjykat në Parisi? Cili është gjyktari, mërë sotri? Shpallët gjykata, ku është gjykata? Ma thoni. Ma sotë flasim. Po të ardhme, si e shikoni, Partia Demokratike, rizikon një qarje, është thënë edhe ja, fite që mund ja. Ketë një krisje, një partitore? Ja, forca e politikës, si që mendoj unë. Forca e politikës amerikane, me zvënd sekretarin e shtetit që vjen këtu, do ta bëj lëvizje minimaliste Saliun. Do dalë ai në 11, do t'i vënë një 1000 veta në. Edhe do sfumohet vetë. Kjo është mundësia më e madhe. Nuk shikoni një parti të re të djath, po të quaj. Po, nëse pari ai do të kërkojë një parti, do mbledhë firmat. Më falni, do nxjerrë statutin e do vënë gjykat. E vetëm rrugë kjo është, nuk ka një rrugë tjetër apo jo. Po ti ma këthe që mund të... Jo, ka të drejta bëj ato, nuk e di që ka në mund. Po që këte nuk e rëzon, do të nuk diskutohet. Po zotin Basha... Se është levizje ekstra rigjore, jashtë rigjore. Po zotin Basha, si e shikonin krytë për tësë? Është më i fort me largimin në zotin Berisha, po ja? Po... Ka po të rëgon që pa forcohet. Ta shëllim pak më shumë. Ka për krajën e përëndimit. Por i fund. Nuk është pak. Po që që nga kjo? Ai deri tani ka Saliu ka sfumuar. Jo. Soros i thotë jo, Braçku e Rama. Vjen zë sekretari i shtetit. Dhe ajo do të thotë ka dërguar Soros i këtu. Cili Soros? Ku punon ajo punon me për problemet që kanë hequr Saliu nga e kanë dhënë non grata. Provat i kanë marrë nga FBI-ja. Se dini ju se kush ku që drejton në gjurmimin në Amerikë, dy, FBI-ja dhe CIA. Ku e në tjerë janë bërëshkova, bulallëqe. FBI-në do mundi Saliu. Si do mundi është FBI-në? Ajo në banë Amerikën.
Ajo ja ka sill provat, ne nuk i kemi par provat, po që ka pas korrupsion Saliu këtu nuk diskutohet. E din edhe macet. Po natyrisht. Por si do operoj një superfuqia në lidhje me korrupsionin e tij, që s'më ha mendja që tjetë vetëm korrupsioni, mund të ketë edhe arsye tjera, këto do ta shikojmë nesër e tutje. Ai zonë sekretar i shtetit do na sqaroj cila është pika amerikane për këtë qëndrim. Këtu jemi. Jashtë kësaj nuk flasim, do të dim që ka dalë non grata, nuk është e lehtë të dalësh non grata në Amerikë, me gjithë familjen. Në rregu, pra. Se çdo thot nesër ai dhe që ka ardhur befas, atë e dim gjithë. Ju si gazetar, e dini që nuk ka qenë përgatitur përpara vizitës tij? Kishë dëgjuar gjë? Ja, është e papritur. Atëherë është politike. Po, është politike, është emergjencë politike. Ka deklaruar që lutem, lufta kundër korrupsionit. Ju lutem, dha ai thot, dha ai erdhi për luftën kundër korrupsionit në një lëvizje, kështu në një vizitë emergjente. Është emergjencë. Ai mund të thotë që dakord. Ne heqim dorë nga kjo. Po jo, është nesër. Po ai diksionin e ka luftë antikorrupsion. Ka ai dhe dera do të shohim nesër. Avokat, duhet kaloj pak edhe te kuvendi i thirrur nga Zoti Basha në datën 18. Është një provë force, ishte vendimi i durë, si e shikoni këtë kuvend të thirrur? Është kuvendi zyrtar në fakt. Ky është ai ligjorin që ose mund ta quajmë kështu. Po ta shikosh nga një anë juridike, për faktin që ai mblodhi 1000 sa firma, pavarësisht, domethënë 1/4, pavarësisht që sa ka dërguar këtij, ai mblodhi kuvendin. Hajde i thon. Çfarë gaboi? Hajde këtu. Pse s'kon? Nuk e ka numërin. Themi bullalloj. Po të kishte numërin, hynte atje dhe rëzon të bashën. Ashtë ajo që thash më parë, në rrasë e këta thonë që s'na i pranon basha firmat, vendimin e ti e jetë në gjykja dhe fiton gjykin. Po ama gjykata do verifikoj firmat. Atëre këta kërkuar një vënd ku nuk verifikojnë firmat. Janë ekstra ligjorë. Kush do t'i panojme? Që të zbrazin ata me kongresin e tyre, që të zbrazin zyrat e PD-s me një leadership të ri, duhet kënë dimë në shtetit. Si të t'ja japi shteti kur i shikon që është lëvizje jo ligjore? Si panon? Zdo ben? Këta thonë do sulu e pëdën, për këta e kanë policinë? Do sulu e pëdën. Këta i kinë si lepuj me bomba me gaz lacelës. Me armë do shkojnë. Ta shkojnë. Zotë Ngjela, ju e njëhni... Nesër do keni, unë mendoj, tani nuk e di, po unë di si kanë vepruar politika amerikane në vëndet e tjera, nesër në Shqipëri, me ardhin e ti, mund të ketë... Mund të ketë kështu... Në këtë një dosje tjetër? Ja, mund të ketë shpreje të forcës. Të tyre. Ata, politika amerikane shumë, kur shikon që rrezikohet politika në një vend dhe pushtetja aktual ose administrata aktual është me ta, ata ushtrojnë lëvizje forca. Së është që di nesër të tregojnë që kemi zvëndës presidentin atje, dhe më fani zvëndës ministrin atje, të kenë një apsirë për të ushtruar, ja, për të shprehur forcë. Me se nuk e di, për këta ashtu e bëjnë, o bje një kryqëzar, zakonisht të dëmëjnë. Pa, interesante kjo. Të shkëputëm... O, me avion. Ja, për në kuptuar ati që jemi këtu. Në qofë se ka, në qofë se PD-ja, se ky Saliu kërkon, të ushtroj forcë. Po s'ma mundja që Saliu të shkoj të forcë. Me gjitha të ne do flasim prap edhe për disa çështje të tjera, do shkëputëm i tani për një hapësirë të shkurtër publicitare, i këthemi përsëri me avokat Ngjelën, sepse kemi ende disa tema
Ja ku rikthyem përsëri në studio live ku jemi duke diskutuar për aktualitetin politik me avokat Spartak Gjelën. Zoti Gjela, ishim duke folur për Partinë Demokratike, por dua tani të flas edhe për një tjetër element të rëndësishëm që është dhe mazhoranca. Si e shikoni zotin Rama në këtë konflikt që ka Partia Demokratike? Duket komod takime të rëndësishme ndërkombëtare? Thell-thell frika nga Basha. Pse ka frikë nga Basha, sepse po merë për kraj Amerikane. Dhe Basha ka shënja që do të fitoj partin, dhe është e parë që shtetë politika Amerikane bashkohet me PD-n. Ska qënë me PD-n. Për shumë vitesh, e? Për shumë vitesh. Atere, kjo e Trump Ramën. Në më diskutojtë fare, kjo është analizë politike. Unë e një Ramën. Rama kishte Saliu në bandës si këgolle, fiton të qësa e rëdonte. Pse, se s'ka vota. Dhe nuk ka për karajen e Washingtonit. Janë dy. Tani vim të kjo të normalien. Qofse Basha del, nuk është në favor të Ramës, e Rama shikon degadencë. Do i kënë Ramës si kryetar. Baja mën nga unë. Brënda këti mandati me ndonë? Po si kryetar brenda këti mandati do shikoj gjëndjen edhe po pa që forcohet shumë Partia Demokratike me përkrajen Amerikanë, do të riket. Se së që do bëj punë e ti, po kjo ndodhë në politikë, se ka tre mandate. Kjo ka ndodhër ku do, dhe unë them që këtë ndodhë. Kjo është psikologjia. Aji me Bashën nuk mund të rezistoj do të. Jo nga Basha dhe nga gjëndja aktuale Partisë Demokratike, por për faktin që Basha suportohet me nga Washingtonit, të cilët tha, politika amerikane tha, do të angrem Partinë Demokratike me Bashën derisa të pranohet në Washington. A e mba mëndë? Rajgur, bre. Avokat, duhet kaloj pak edhe të këroli i presidentit Meta. Ju tha që Zotë Rama do iki, por ndërko Zotë Meta ka deklaruar se do të rikthehet në kryet të LSI-së. Mund të jetë faktor Zoti Meta në që se i kthehet në kryet e LSI-s? Pa, duke qenë president nuk kthehet, do të. Në përfundim mandatit, se vitin tjetër... Po, lere, ma qërë. Ky vit e shumë... Ku kam bërë mandatit, Meta të shumë lërgë për njarët këto e zhvillohen në Shqipëri. Mandatit lërgë, më të zotri. Mandatit është lërgë, njarët e në tani, a i pritët të shkarkohet nga gjukata kushtetuse. Atere, në basë shkarkimit, po, do shkojnë, mund shkojnë për tine ti. Mund të jetë faktor e ndë politik? Ba. Nuk mund është do të tjesh faktor politik i rëndësishëm në Shqipëri kur ke përëndimin kunder. Ju lutëm. Si frisni. Një president i shkarkuar nga gjukata kushtetuse për shkelje të rëndë të kushtetutës. Dekord jemi deri këtu? Mund të hapet pati penale. Shkelje e rëndë kushtetutës nga presidenti është vepër penale. Kutni nuk dinë me që nëthë. Po se fitoj gjyqin në gjukatë kushtetuse, do hyjë në pati penale. E thotë kushtetuta. Shumë pikpyet e avokata mërë. Mërë, s'ka pikpyet e do pastrim Shqipëria nga korupcioni, ju lutëm dhe njëherë. Ne, varfëria e Shqipëri sot është pjellë e korupcionit. Refleks direkt i korupcionit që ka 25, njëse 27 vjetë që vjenë. Që frisnime? I kanë marë frymën shtetit edhe Shqiptarëve. Miliarda ju kanë gjetur. Do të shikoni, mos më rëziti. Miliarda politikanët dhe bëja? Politikanët, jo politikanët, shtres e lartë e politikës. Do të gjithjoti, mos më rëziti. Të shikojmë se qëfar do së bërthej Eskobari. Aty do kuptohet që është shpejt lufta, apo do këta koma ashtu kontinuitet ecje. Avokat, kam edhe një pyetje të fundit në fakt, edhe tani kam pak më të përgjithshme. Si ka mundësi që në 30 vite demokraci në ende flasim dhe gjithçka rrotullohet në 2-3 emra, 4 emra, 30 vite? Ku është problemi kryesor që ka Shqipëria? Është shoqëria, është politika, apo është ky kaos i organizuar që quhet ndryshe i cili nuk e bën të mundur një sistem meritokratik në partitë politike? Ja.
Korrupsioni është pushtim. Pse që dini jo, që dini indikatorit? Korrupsioni. Korrupsioni është pushtim. Çdo të thot pushtim. Korrupsioni atje pushton me ushtri. Rekord jemi? Në një vënd diktatorial. Koronelet mbajnë me ushtri. Korrupsion është dhej. Korrupsioni këtyre vëndeve të cilat kanë pranuar zgjedhje dhe lira, është e paraja. Si do marrë është i në një vënd borgjes, në një shtetë borgjes, si do fitosht i kur s'ke para? O e ka milionën që. Si do marrë është i? Është pushtim. Politika Amerikane tha, do t'ju qliroj nga kjo pushtim. Ne përpresim. Ka ati ati janë kotë. Fjallë, ashtu, sërëllatje në për kalamishtë. Avokat, po foltorja, ka një kosto të lartë financiare. Nga besoni se vinë? Ata e dina ta që i ndjekin? Do t'ja njitin Saliu dhe sojo, nuk e di. Saliu e ka mori shpres për destabilizim, e mbyllëm atë. Destabilizim, nuk dim ku shë kërkon. Së mundja e ti, apo kundërshtarët e Amerikës dhe të Shqipërisë, nuk e di. Oka, nuk mund të lë pa diskutuar me ju edhe çështje në SPAK-u dhe reformës të drejtësi. U shty për sëri afati me mos gabojnë 5 vite që vinë. Sa e rëndësishme është kjo për vendin që të kemi institucionet të drejtësisë akoma dhe më të forta dhe më të gjata? Ne me shpresë në kemi të SPAK-u dhe SPAK-u nuk e drejtojmë ne, vetë ka drejtuar politika amerikane, SPAK-u në drejtojmë ne. Je dakord deri këtu? Rregull. Aqë më mirë që drejtojnë ata, ne nuk e drejtonim dot. Ata në kanë marë, po që e zjasin këtë, ata kanë marë përsi, por do t'ju heqim korupcionin me jemi zotuar, tha, politika e lartë amerikane, që do t'ju heqim korupcionin. Korupcionin shkrim, por që të godisin korupcionin me ligjë, ose me gjukatë, duhej që të eliminonin korupcionin në pushtetin gjyksor. E eliminuan në pushtetin gjyksor dhe nëzorën dy institucionet reja. Prokurinë e posaçme dhe gjukatën e posaçme. S'kan lidhe fare me anën tjetër të pushtetit gjyqësor. Shpresën e kemi të këto. Në qofë se Shqipëria nuk e heqë korupcionin, nuk e largonë korupcionin, shkonë drejtë shpërbërjes. Mund të hiqet, avokat? Për mua është hequr. Liderët e korupcionit kanë shpresë këtë. Liderët e mëdhejt korupcionit është mirë të dëgjojnë shprejën e bukur të Ciceronit. Dhe këtu të mbyllim. Sola speze victis, nullam sperare salutam. E vetë një shpresë të mundurit është të mosket asë një shpresë. Të falendoj shumë. Natë në mirë. Falendoj për kohën tuaj. Besë do kemi mundësit i ndjekim në zhvillim, sepse do jenë ngjarje të cilat pritet të kulmojnë ndoshta këtë javë ose javës tjetër. Ne do të shkojmë në një tjetër aktivitet, në një tjetër kronike, e cila do të na njohë me disa festime që ka ndodhur në rastin me ditën e rinisë për 8 vjetorin.